D'akord, shumë shkurt. Agenda e Erdogan sot nuk do të ketë konferencë për bashkë këtë për shtyp, do të ketë vetëm një deklaratë në përfundim të takimit edhe mes dy delegacioneve dhe më pas pika kulmore besoj e vizitës sot do të jetë inaugurimi i xhamis së namazjas. Megjithatë pikpyetja e madhe e ngritur përgjatë këtyre ditëve, Erdogan, Rama dhe Izraeli mendon që do të ketë një bisedë, pra jemi përsëri në kuadrin e hamendësimeve, por në kuadër të një lufte për cilën Erdogan ka qenë vazhdimisht i investuar edhe në deklarata, në paralajmërime dhe në kërcënime, mendon që do t'i kërkohet një qëndrim edhe Shqipërisë dhe pastaj Shqipëria mes NATO-s dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Turqisë nga ana tjetër. Mund të dalë nga linja e të parës NATO-Amerikë? Unë kam shpresë që Shqipëria ka bërë zgjedhjen e saj, po të shikosh reagimet publike të zyrtarëve të vendit tonë, sa i përket ngjarjeve, zhvillimeve të fundit në lindjen e mesme dhe linja e Republikës së Shqipërisë është totalisht e njësuar me atë të vendeve perëndimore, partnerëve tanë strategjik si Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po dhe vetë linjen e Bashkimit Evropian. Ndërkohë që sa i përket marrëdhënies me Turqinë, unë kam shpresë që ka një lloj mirëkuptimi që për çështjet e caktuara mund kemi këndvështrime të ndryshme. Kurioz jam të shikoj nëse dikush, kryeministri Rama apo presidenti turk do ta ngrejë në deklaratat e përbashkëta për shtyp një çështje të tillë apo do të vendoset me mirëkuptim për ta anashkaluar. Ndonjëherë është shprehje bijem dakord të mos bijem dakord, kështu që mund të jetë edhe ky version dhe ndoshta asnjëri për të dyve nuk e cek si çështje. Jo rastësisht mendoj unë është zgjedhur ky formati i deklaratave për shtyp pa pyetje. U theksoi disa herë nga protokolli i zyrat e shtypit gjatë ditës së djeshme që nuk do të kishte pyetje. Pse? Sepse nuk është vetëm çështja Izraeli, Palestina, konfliktin në linjën e mesme, Irani, apo të ngjashme, është dhe një tjetër çështje që lidhet pikërisht me xhamin e namazjas, pretendimet e palës turke, veçanërisht presidentit Erdogan, për personazhe të ndryshme të komunitetit musliman shqiptar, të cilët nuk dëshiron të ketë në krye dhe po të shikosh nuk do të jenë siç është vetë kreu i komunitetit musliman shqiptar, për shkak që nuk do të jetë pjesë e ceremonisë së sotme në përurimin e xhamisë së namazjas dhe ky do të ishte një tjetër aspekt që me shumë gjasa do të kishte pyetje nga gazetarët e Shqipërisë, por besoj dhe të huaj dhe për mos t'i prekur të tilla çështje, duket sikur zgjedhur ky formati i shmangjes, duke evituar dhe pyetje nga media, por vetëm deklaratat përbashkëta.